Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirët. Olive. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjien dentore, dizajn grafik, dizajn mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gju angleze, gju gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive. Miq të gazetës InFocus dhe televizionit Dugazini. Në Konak, vazhdimisht mundohemi që të sjellim personazhe që kanë dhënë diçka ose që kanë kontribuar për të lënë gjurmë në historinë e vendit dhe kombit. Personazhi ynë këtë javë është i veçantë. I veçantë për arsye se ka derdhur gjak për lirinë e Kosovës. Ka derdhur gjak për shtetin të cilin ne e gëzojmë sot, duke i sakrifikuar moshën e tij të re për t'ju përgjigjur thirrjes së adhëut, thirrjes për liri. Jemi në konakun e Bekim Shytit, ish pjesëtarit të ushtrisë lirimtare të Kosovës, që ishte pjesë e njërës prej njësive më elite të UÇK-s, asaj të njësi speciale në kuadër të zonës operative të Shalës, edhe të cilin edhe ka komanduar dhe ka udhëhequr. Faleminderit që na pritën në konak, zoti Shyt. Faleminderit, mirë se keni ardhur. Bekim, nëse më lejon me të drejtu kështu. Ta më punëm konak, në konak jemi. Fillimisht na trego, si po ndihesh me shëndet pas intervenimeve që i keni pasur kohëve të fundit, ditëve të fundit? Ka kalu java e 4 dhe sigurisht që më mirë. Jem tu i ndëgjuar rekomandimet e mjekve edhe besoj edhe dy javë e gjuaj edhe këto shtoka që më kanë ngel të në dorë që një mujtet. Sa plagë i ke në trup? Po i sësh më rëndësi sa so ka mjaftë, më thonë, sepse gjatë në luftës, më tepër se një vit e gjysë, ka rastis ashtu me fatkeq, u plagu një 4 herë, po më rëndësi që... 4 herë jeni plagosur gjatë luftës? 4 herë. Në Shqipëri, dhe më thonë, kufirin shqiptarë që pa drejtësisht në u kanë ndohë prej asaj kohës, në fshatin tim të në Shlan, në fshatin Galic, pastaj edhe në pjesën e rrugtimin përsëri për Shqipëri, kështu që nëse i përmbledhim gjatë një viti e gjysë, 4 herë jam konfrontuar me plagët. Me plagët. Do t'i kthehemi prapë kësaj, po fillimisht po flasim pak për kthehemi fëmijërisë. Për të ardhur prapë te kjo pjesë e lavdishme e kontributit të madh të jashtëzakonshëm të burrave dhe grave që patën fatin, patën guximin t'i bashkohen ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ju keni qenë në Zvicër para lufte, nëse zgaboj. Po. Edhe a na tregon pak për fëmirin dhe për jetën tuaj në Zvicër? Po, fëmirin, sikur ne gjithë shqiptarës, kujtohet si sot, për shembull Dimrit, për shkak se jemi familje e madhe dhe vishin nipat e mesat, edhe faktikisht zhvillonim aktivitete sportive në atë ku të fshatit, çfarë kanë qenë. Tashti ndoshta e marrin me humor se nga njëherë e thejmë të vërtetën edhe njerëzit pastaj ta keq përdorin, po unë po e flas me sinqeritetin më të madh. Në atë kohë për shembull u bëshëm ka 3-14 vjet me nipa e mesa, e pritshëm derisa flinën gjith, e marrshëm sajën që e kemi përdorur me bajt për shembull dru ose shumë ose diçka, edhe dilshëm natën 2-3 kilometra më lart, atraktivitet që edhe sot e përmendëm kur takuam me edhe është pjesa më e bukur e kujtimeve të asaj kohe. Ju pastaj keni kalu në Suedi, në Zvicër, po prej Zvicrës jeni kthy.
si një djalë i ri me perspektivë, me shumë ëndra të mirisë, me një jetë mirë, modeste, solide në luksin që ofron Zvicra, vendoset me u kthy me u bashku luftës. Kur dëgjuat për luftën dhe kur vendoset ti bashkoni luftës? Për luftën kam dëgjuar edhe më herët, po kur është vraza erë po ezitet mundi Hakifi në Vushtre, për mu ka qenë një angazhim më i madh në LPK në atë kohë, për shkak se në Gjenevë ka qenë kryetari i LPK-s një fqi im edhe fqi edhe shok, edhe pse ishte me moshë shumë më shumë, për shkak se me vllau tina kam në Hajrullahin kam qenë në klasë dhe kam qenë shpesh herë në shtëpinë e tyre, ai Hajrullahi ka ardhur në shtëpinë tonë. Dhe kështu që me Ismetin Kadrivni, i cili ka qenë kryetari i LPK-s në Gjenevë, ne kam pas raporte shumë të mira. Ai nuk në atë kohë nuk kishte automjet, as nuk kishte patentë shofer, edhe më shfrytëzonte në thojza tash po në me dëshirë, domethënë gjithçka kam bërë. Edhe ja kam qenë shumë afër ti. Në atë kohë unë e tham pa rezerva që LPK-ja ka qenë ajo e cila ka organizuar gjithçka që themelohet domethënë në forcë armatosën për nëse pse ka ardhë momenti fundit që nuk ka zgjedhje tjetër. Çfarë moshe keni qenë kur jeni angazhuar në LPK dhe pastaj në UZK? Në LPK ma ka thënë edhe Kadriu që ka qenë një prej anëtarëve më të ri në LPK, sepse ata kanë pas kogja kritere të tjesh anëtari saj, me qenë se baba im ka qenë trieri dënum politik, edhe e ka njofë disa si Dani, Ramadan Avdive, Bardil Mahmuti e këta, sepse Bardili ka qenë përgjeci i zonës të asaj zone Gjeneve, Lozanës, anë. Edhe kështu që unë në atë ku kam qenë 19 vjeç, edhe mas 3 viteve që më dhanë detyra pak ma të mëdhaja. Dhe thotë në moshën 24 vjeçare ju jeni inkuadruar në moshën 23 vjeçare, dhe më thonë ku marrë ljuhë. A na e përshkruni pak ma me detaje, pak ma me na i përshkru emocionet edhe rrugtimin se si keni arrit derin prekaz ku edhe i keni bo gjërimit mbi rezistencën e jashareve? Unë erdha për vitin e ri, dhe më thonë 97 në familje, po erdha sigurisht me qenë se po vija në Kosovë, mora edhe detyra në atë kuptimin, jo detyra të dëndshme, po këshila, më tha Ismeti, tha merë, tha një aparata dhe qka do që të shefta, është mirë, tha me fotografu, tha mi po, tha edhe disponimin, tha qytetarve, se qka menojnë ata për luftën, po të jasë njëherë më sfalës, më së identifiko. Unë e kisha në atë kohë një pamje pak më ndryshe se të zakonqë me të do flok gjata, një veshje lëkurë, kështu. Edhe ndodhi si ndodhi, unë faktikisht vazhdova se ishë dimër edhe nuk ishë punë në Zvicrë, unë vazhdova me najtë edhe pak në Kosovë. Edhe pastaj Likoshani, Qirezi dhe erdi prekazi. Dhe unë e kam thënë në emisioni ma herët, unë atje kam shku si gazetar suedez, përshkak se kom pas një dokument suedez me mbi emrin Syti edhe mbi emrin Larshon, dhe ai më ka shpëtu në momentin kur mu më kanë taku policia dhe më kanë kërku, dhe më thonë, më kanë marë aparatin dhe e kanë dëmtu negativin të i cili ka qenë mrena në aparat, po për faqe ka pas shumë pak fotografi, sepse unë e gjatë kohës kër i zhvilleja fotografit, në atë servisin që ishte më shumë se 2-3 kilometra në largë jasharajve, kanë qenë të vendosur në një servis kështu. Ato e pashë që punë përcjellin do civile dhe kuptova që janë policë, e në ndërkohë pastaj në ndrova negativin, fati që me shpëtu ato fotografi dhe këtë qëllimi im ka qenë që ato fotografi të lansohen në internet në atë kohë, dhe të sensibilizohet opinioni gjërë që këtu pëndodhë një pabesushme vitin 98 të vritën fmi, të vritën pleq, sepse ato nëse ka qenë Adem Jashari me 5-6 veta ushtar të tjere. Pjesa tjetër ka qenë familjar. Pjesa tjetër ka qenë dhe me thonë familjar. Dhe tani ka qenë momenti përfundimtar që në mos kom shiqu, asë më ka interesu, absolut, as Zvicra, as Evropa, po vetëm të dha mundësin time që ka kam për Kosovën. Pamjet, imazhet, emocionet që keni përjetu gjatë fotografimit dhe gjenimeve në prekaz, në rezistencën e jashareve, ka qenë pika e kthesis kur ti e ke vendosë 100% që të kthesh, ti bashkuash luftës dhe... Ato nuk kam qenë vetëm mëne që kam inqizu, kanë qenë edhe televizionet huja,
por nuk e di për çfarë arsye, por nuk janë publikuar, domethënë në publikimet e para të familjeve jashareve dhe gjithaja që ka ndodhur jashtë, ka ndodhur me 13 mars, është bëni kesh kuptim në një televizion që ka qitë atje me 31 mars, në me 31 mars kam qenë në Kosovë dhe kam qenë ushtar. Dhe nuk e di me çfarë arsye, për çfarë arsye nuk i kam publikuar ato fotografi të mërshme që pasqyrojnë në gjenocid kundër një shoqërie. Edhe unë ku i dërguat fotografitë ju? Ato kemi dërguar në Tiranë, në radio televizionin shqiptar. Edhe Tirana nuk i ka publikuar. Jo, Tirana e ka publikuar fotografitë mia, po flas për ata për të tjerët që kanë pasur, për shembull, të tjerë që kanë fotografuar. Tash dalin pas 23 vjet e thonë, po ku mbo fotografi? I ke bo fotografit për arrivin tuaj, apo është dash që ato fotografit të ishe bota se qëfar përndodhë me Kosovën? Në kohë reale se qëfar përndodhë, qëfar përbëhet atje. Një nisi ushtar shumë i disiplinum, edhe trem ikon e ushtrisë lirimtare të Kosovës për lukun, për flokt, për flokt e gjata, për stilin që keni pas, kur keni ardhë në Shqipëri. Ushtrisë lirimtare të Kosovës, fillimisht Shqipëri e pas taj edhe në Kosovë. Cilat janë ato momentet që të kanë bet në kujtes prej komenteve të qytetarve të qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, kërë këni hyjë me uniform, për një pamje ndryshe, për një pamje simpatike, për një imazh që i kanë dhonë shkëllqim UÇK-s? Fillimisht neve kemi qenë ushtri organizuar nga vullneti i madh i përlirije dhe pavarësi dhe nga një pjesë e njerëzve, sepse guerilla është ndërtu në bazën e besimit. Dhe besimin atë kohë sigurisht që ka qenë më tepër te familjarët, te zaku, te daja, te ajt e aj. Dhe më pastaj, siç e dini edhe ju, që murë për masa të mëdha, nuk po them që kam marrë për masa për shkak të fotografive të jasharave, po është edhe një fakt që njerëzit që i kanë pa ato fotografi, se çfarë ka ndodhur domethënë në familjen jasharaj të mrena 2 ditë të vritën 60 antar të familjes, kush e ka një vetëm pak me gjak shqiptari, ai u qu edhe kanë ndërmarrë diçka, dhe më thonë kush ka pas guximin, sepse edhe në këtë botë duhet me kuptu realisht njerëzit se si ndihen, nëse ti vëlla tutesh nuk është marrë, më thonë po tutna dhe mos shkoj, sepse veç e pengon edhe ata që janë trima dhe me luftu, ti mundesh me kontribu në njëra të ndryshme. Lufta është për krahë në Kosovë, jo vetë nuk është bo vetëm nga UÇK-ja, lufta nëse flasëm tash si luftë, është bo, domethënë, në mënyra të ndryshme, ato shtëpi që na kanë hap dyrt neve, e na kanë ndihmu, e na kanë pastru, e na kanë dhënë me hangër, me pi, edhe na kanë përcjell për shembull nesër me qindra mijëra ushtarë kanë kaluar nëpër ato shtëpi. Meritojnë që t'ia vendosëm një pllak gurin atë shtëpi dhe aja, nëse nuk është ushtare, është një kontribut dhënëse për luftën e Kosovës. Dhe pastaj neve në Kosovë e kishum kuptuar që ka ushtar gjithandej, por që më shumë ishte ajo enigma se ku janë ata ushtarë. Kush janë? Përqindja ishte e vogël sigurisht, po unë do mi dhon edhe mendimin tim personal për shembull, sepse kur kam marrë dhe kam kalu Morin, Smolic, Glogjan, Jablanic dhe gjatë gjithë kohës kam prit jo profendim, po kam prit domethënë në një shtëpi të takoj domethënë një rregull ushtarak ku respektohet zgjimi, ushtrimet, ushqimi, gjithçka domethënë të jetë në rend ushtarak. Edhe atë akoma nuk e gjetëm derisa u formuan pika, po flas për fundin, fillimin e prillit e pastaj sigurisht që ka ndryshuar realitet, po pyetjen që e bën ju se çfarë komentesh ju kanë thënë njerëzit, unë kam qenë atë në periudhën kur keni dalë publik edhe pa maska. Pastaj kur ka qenë gjithçka publike. Unë asnjëherë s'kam pas maskë dhe s'kam dashur me vu maskë. Të më thonë, nuk e di pëse të vuj masë para qytetarëve të mi. Të më thonë, është e vërtet që kemi qenë një numëri vogël në fillim, por... Edhe kanë mujtë me u identifiku familjet. Edhe Adem Jashari ka pas gjak edhe ka pas dëshirë për jetë gjithë antarja asaj familje. Kështu që nuk kam nevoj të vuj maskën e para askujtë. Nof ka që ne kam vendosë, të më thonë, në Shqipëri, ka qenë një rregull që nuk e kanë vënë atë, po ajo ka qenë kështu veç e përfshirë. Sepse në momentin që përfundoi intervistën, po të njëjtën ditë unë tham se duam u bë ushtar. E takoj Ibrahim Kelmendin, pastaj e takoj Ilirkun Ofshesin, bashkë me Ilirkun Ofshesin u informuam dhe shkojmë që në Çerret në stërvitje. I kemi përfunduar gjitha stërvitjet më në 3 javë ditë se kanë qenë më të vërtet stërvitje intensive dhe nga ai moment kanë ardhur edhe provat e fundit. Ka ardhur Bislim Zyrapi që ka qenë shefi i shtabit për gjithë shumë të QK-s pas në ndërku, Bina Gashi ka qenë
Nëse zgaboj se tash të pëm iku në emët Ibrahim Kelmendi si shef i grupit në atë kohë bashkë me Ilir Konoshevsin dhe kërë kemi dhëmë provën që ne jemi të gatshëm, atër kemi hyjë si njësia e parë speciale në Kosovë. Pastaj ju u shpërndatë dhe dhatë kontributin e juaj se cilin në zonën e përgjithsisë. Në Jablanicë kemi qëndru pak ma gjatë, ato ka arë ndërko Shkupi, Murrizi, Selim Krasniqi dhe grupi i tretë, sepse grupi parë maj madhi organizun si formacioni u që kësë, ka qenë do më thonë Hashimi, Kadriu, Samiu, Femi Ladrosi, Bekim Berisha, gjithë ta që ne i kemi taku pastaj pas një mujve në abritë Drenicës. Do më thonë edhe grupi parë, edhe grupi dytë, edhe grupi tretë, ne jemi bo bashkë ndërkota një pjesë e tyre në abri dhe bashkë me Bekimin, me Femiun, Gjeven atë ko, nga abria kemi shku në Bajicë dhe kemi zhvillu një farë pikë vrojtimit të ashtë të qujtër. Edhe atë në katër në mëngjesin atë që ke feja. Kur u inkuadrut si komandant i njësi speciale dhe instruktori i njësi speciale në shalë? Në atë kohë, kur po flasë për pjesën abris, dhe më thonë, kemi marrë një informacion të dhemshëm, që është plagu Muj Krasniqi, dhe me urdhnin në komandantit pikës në atë kohë ato, nuk e di a ka qenë Musi Asharja, ka qenë Air Demaku, sepse në atë kohë e mrejshin edhe i ndryshojshin shpesh, po mu vetë më ardhë, mu shkupi dhe më ka thonë, Nek bënu gati se me Murrizin edhe me Qelin, me Rasim Kiqinën, këna me ikë me shku në një vend. Për para nuk i kanë të regu shumë adresat e sene, edhe në veç kërë e kom kuptu që jam Qabic, e kom ditë edhe arsyem pse, kemi shku në përforsim pikës Qabic dhe kemi qëndru ato deri me datën 1 maj, që korespondon edhe me datën e ditë lindjes time, edhe ka ardhë pastaj komandanti zonës Shalit, Raman Rama, dhe më ka marë, më ka pru në, kemi arë bashkë me te në zonë. Ditlindjën e ke festuar në Qabic, në ato rrethona... Edhe është një për i ditlindjëve që nuk dhe të arras një herë. Êshtë... Përshkak se une gjatë gjithë ditës, kështë rok aj stresi i ditlindjës që nuk e dija e dinë nëse dinën, dhe gjatë gjithë ditës une punoja në barë, regulova një shupë, regulova një banjo mas kazerme, i vendosa shumë regula, sepse kemi hasë shumë mirë kuptim në atë zonë këmi qenë, Qabeqë, Ujmirë, Glarjevë, Dëbërdalë, gjitha të fshatrat, kemi hasë një mirë kuptim me qytetarë të jashtëzakonshëm. Nuk ka qytetarë të moshës të pjekur që nuk ka ardhë në trajnime që i kemi zhvillu në atë ku për përdorim e armëve, të ato armëve që i kemi pasë në posedim se dispozicion. Dhe pastaj ka ardhë, dhe më thonë, Ramoni, bashkë me Ramoni kemi ardhë në zonë, në këdërku kemi kalu edhe në Zabërgjë, kemi organizu një pikë. Cile ishte surpriza e shokve për ditë lindjen? Surpriza e shokve ishte sepse unë tani në fund fare, vetëm bona e tushe dhe shkova në altë edhe bëjshë asport. Edhe Shkupi, a Murrizin është se për nga të rëjnë nga njerë, dhe përgatitu një këse e kemë një aksion, këna me shku një aksion, edhe me zispretja. Kemi pasat uniformat e zeza, krejt, të bona në katarash, si kur me konë Navy Seals i Amerikanve, edhe ndërko, prit se tash të thrasëm, jo dhe unë bona gati. Veq u ërsu, ata ndërko e këshin fik dritat, e këshin bo gacim krejt, krejt ishin bo bashku shtartë, edhe në të zbrit, ashtu që shisha i pregaditën për aksion, që të zbrit shkallëve poshtë, për edhe zdi kush dritën, urime, ditlindja, edhe, unë e të më honë, edhe tash, kure kujtoj, e ndjej një emocion dveçan, sepse ka qenë një për ditlindjeve matë mirat jetës time. Për kunder që kam festu ditlindjene për Suedi, e Zvicër, e gjithë kënë, në kushte shumë matë mira, pa jo, ditlindje, është festu edhe ditlindja e dytë pastaj një njësinë speciale, pa jo është me veçantë. Me veçantë për arsye kur dihet që shumë prej emrave që i përmendët dhe që kanë qenë... Nuk i kemi sot në mesin tonë, e që ata kanë dhonë matë shtrajten e kanë dhonë jetën për lirin tonë. Më betëm bërë që publikut thjeshtë për ta përmendur si datë, si interval kohor, kur keni filluar që të stërvesni edhe të përgatisni njësinë speciale, inkuadrimin në njësinë speciale të zonës operative të Shalës? Në zonës operative të Shalës, dhe me thonë, kjo ndodhë mas një kohë, përshkak se kur vi në zonën e Shalës, bashkë me Ramonin e diskutojmë që duhet pa tjetër armatim. Edhe të ne këtë të bekim, se me Ramonin e kemi pasë shumë qartë edhe komunikim drejt për drejt, me Ramonin vërë rëshvesh me dy fjallë. Edhe tha, a mund është me shku në Shqipëri, tha me si e larmë,
Tha po ta bëj një ekip të mirë. Tash nuk ka muna, thash urnat nuk diskutohen, veçëm thuj kur. Edhe kështu që ne pastaj kam shkuar në Shqipëri, jam me qëllim furnizimi me armë për UÇK. Do të thotë ju keni udhëtuar në Shqipëri disa herë. Edhe kam shkuar disa herë, domethënë në Shqipëri. Nëse i llogaritim vajtja ardhje sepse është kaqë në rrugë shumë e mundesh me thënë që jam shkuar vetë 7 herë, vjen që jam shkuar edhe jam marr 14 herë. Edhe si pasojë e këtyre rrugëve, unë kam has 2 herë në mina në atë kufi, një herë pak e një herë pak më shumë. Edhe në një moment, bashkë me shumë ushtar, po edhe me komandant Kamishin, Bekim Haxhiun, në atë kohë i kemi sjell armatim që prej atij armatimi, kur është pastru, kur është rregullu, se ata shumica armatimi që i kemi pru na ka qenë konzervuar, vetëm ato që na kanë dashur neve për rast nevoje me intervenu, kanë qenë në përdorim. Të tjerat kanë qenë komplet konzervuane. Kur i kemi pastru, i kemi rregullu, janë bën më shumë se, janë uniformu më shumë se 126 ushtar, vetëm nga ai armatim që i kemi sjell në një moment. Që do të thotë se mbi supet tuaja keni pasur barra të rënda armatimi e municioni? Mëre, jo vetëm barra, se ti shkon veç barra e kështë pas halin matë vogël, po friga që po hasë në prit, friga që po hasë në tradhin shpionazha, friga që po hasë të me thonë fusht minune, dhe gjitha këto. Dhe mëmë prej aty në 7 herë që kam qenë friga, në një moment vetëm mëmë ka në gjasu që mës me pas frikë, po me shkel min. Edhe është plagu pastaj bashkë me mu, edhe Salilaj që edhe Izbalaj që kemi qenë në piramidën Kosovë, Shqipëri e Malzi. Për fat që ka artë helikopteri nga ka trajtu, për ndryshe ka qenë e pa mënshme. Helikopteri nga pjesa shqiptare? Helikopteri nga pjesa shqiptare. Edhe për herë të parë është po bëhet fjalë për trekëndshin Kosovë, Shqipëri, Malzi, Kosovë, Shqipëri, Malzi. Bjeshka e Belegu. Është një detaj interesant, sepse kur e thrasë shrajt mujen se atë numër kisha, tash jemi të plagosën dhe nuk ka mundësi sepse në cilën do pjesë që të shkojmë, Kosovë apo në Shqipëri, na duhen 10 orë në kushte normale, po me këtë plagosën që jemi, edhe më shumë. Edhe ndërkohë ndërprej bateria për shkak se kish humb karikimi gjatë rrugëve. Gjatë rrugës temperaturë. Ju kam thënë ushtarëve që na prenë çe benzinë pak sa mos po ngjallet, edhe ndërkohë tash te kemi thirrë edhe një herë se nuk e disha a mur mesazhin ose mur mesazhin, ishte ora gati 4 mëngjesit. Tash ai pse s'kam batari telefoni, the kemi pas ato telefone satelitore që unë kisha marr për misjell në zonë Çalës. Edhe tha kam kuptuar tha edhe do të bëjmë gjithçka që është e mundshme. Nuk kanë shkuar as një orë gjysmë. Edhe Salihi ishte shumë keq, Salilaj që ishte shumë keq. Helikopteri ishte i ushtrisë shqiptare. Helikopteri ishte i ushtrisë shqiptare. Po kur erdhi për koincidencë, e bën rrethin e parë, edhe nuk ndaloj. Neve na rrogu stres. Panik. U kthy, s'na po, o, dilni vre sikur në kohën e dhezë në najfar flakë, ose najfar timi, diçka, po nuk ishte qenë problemi ato. Ai piloti ka qenë shumë i vëmendshëm, ka bën një provokim, apo sulmuat, asë sulmuat, se kanë qenë shumë ofër, pozicionet kundërajrorve kufitar, dhe herën e dytë, pastaj zbreti poshtë, kemi hypë në helikopter, jemi trajtu, pastaj përsëri jemi shëndru. Detaj interesant kësë, se shpesh herë komentuat se ushtria shqiptare nuk i kanë dhimuar UÇK-s. Po sigur, a di që kam vjen keq mu, se ushtria shqiptare nuk e ka shiru pëse me hyu UÇK-ja, kur na gjatë gjithë kohës kemi thonë e në verë, kemi dashtat e në verë, sigur, për gjak. Gjitha tenke ato për ato raketa që ka posë Shqipëria, na kemi mendu që me qenë se ju ka nda pa drejtësisht Kosovë, Shqipërisë në atë pjesë, ata ishtë dosh me hi, na mi ju ndihmu për mas. Po nuk hini, po për që s'na ka nimu Shqipëria, sigur mës tishtë Shqipëria, do të me qenë shumë realist, nuk e di se si do të mund të organizanë mënin një ngritje ose një UÇK. Bashtë në base nuk do të kishtë e rëndësinë edhe rolin edhe fuqin që e ka posë ushtria cilindore. Po jo se di se, a do të mund të organizohi fare. Edhe kjo është dilem vete. Po. Bekim, kisha dasht më nga të regu një prej... Unë e di që ke pasë shumë momente të vështira. Po një prej momente më të vështira të luftës që ti ke përjetu. Seriozisht momente ka pasë gjatë gjithë kohës kanë qenë momente si asë në luftë okej, jemi gjallë dhe duhet me hangre, me flajtë, krejtë ato jënë ka dhe momente, pas taj humori, ka momente... Momente të vështira ka mjaft, po momenti ma i keq për mu edhe për një ushtarë është kur nuk ka municion edhe s'ka buk. Qa të e momente kur ti ma nuk je i fort. Ma në momentin që s'ki qka me... Hum motive. Hum motive për ato shka je. Qa të e vlerësaj si momente të vështira, për ndryshe momente të vështira ka jarë zakonisht shumë kur kemi pas për shemë, ne kam përdorë si velt, si mburoj,
ose kemi pas civil, për shembull, afër këtu vetëm piramida Libovec është lan Galic ku kufizohet, domethënë pjesa e artokollit me Drenicën, edhe i kemi pas më shumë se 7000 qytetar, edhe unë kam thënë ushtarëve ndëgjoj, edhe gjysmën e brigadave serbe me vrasët në betejë nuk çëm pesh nëse dikush na vrahet atje. Prej civil. Edhe kemi bërë gjithçka, ka pas raste që edhe ushtarët kanë hyrë civil, domethënë në zona që me mujt me tërhiq njerëzit që kanë qenë të rrezikun më vrarë gjatë asaj kolone, për shembull prej Mitrovicës në Shqipëri që kanë qitë ose Malzi ose atje. Dhe ato momente për mu kanë qenë shumë të vështira, unë kam thënë një si të vogël, nuk i kum pas kompetencat sikur që ka pas për mendoj zona, e komandant i zonës se ju që kësë e tjerat, po në kuadrët forcave, në kuadrët mundësive, në kuadrët asaj që na kemi mujtë me bo, besoj që këna bo që këna ditë dhe këna mujtë, dhe në ato momentet vështira, na e kemi një vetën mirë që po mundëm i ofru qytetarëve tonë, qoftë ndihmë për mu evoku prej një zone më të rrezikshme, qoftë momente caktuara që e dinë shumë qytetarë të Vushtrisë dhe të Mitrovicës që na kemi shku më shumë se 25 tonë mielli kemi marrë, ja kemi qu bukën, ja kemi qu mishin, kemi marrë se ka pas bakti këto që kanë qenë të ikuna, domethënë shpërndarë edhe nuk kem kërku ndaj llogarisë kujtësh, po ju kemi qu njerëz që kanë pas nevojë. Thjesht ka qenë për të ndihmuar popullatat civile, të cilët kanë vetë në kushte edhe në mshirën e kushteve të natyrës. Përmendet që jeni plagu 4 herë. Çka kujtoni nga ato momente të vështira, për secilin veç si momente që kanë shënuar një pjesë të rëndësishme të jetës tuaj? Herën e parë duhet të qeni sinqert tash edhe për opinionin. Kur jam plagu herën e parë kam qenë pa i mbush 24 vjet, edhe gjatë ditës kum kanë ardhur shokët, më kanë vizitu në spital, u mënesha me majt pak burni edhe që së manin, po kur ju metë natën vetëm i këmë hopë sytë në tavan, qëka i bona veti vlasë rishan gjenesha të se mirë, më kanë qysh me dekon e ri 24 vjetë. Dhe në momentin që te kupton që së po vdisre prej plagës, atër të sinqërish po thamë të ushtari po në gjallë kënë i shpirë tjetër. Unë ju më plagu edhe 3 herë tjera, po absolut mos ka qenë, po kur s'kom dekë herën e parë, pëse du të me dekë dytën e tretën. Ti e kontrollon me emocionin, domethënë është më rëndësi që gjithçka që të vjen jetë me shumë më kontrollu me gjaktësi. Apo i bjen kjo se plaga e parë është e vështirë se pastaj tjerat? Gjithashtu ashtu. Plaga e parë është e vështirë dhe nëse ti frigohesh shumë nga plaga e parë ose mund të jetë edhe plagë me fatalitet, është diçka tjetër. Ne kemi rastin konkret, unë thashë na kemi stërvitur në Çerret dhe në fund na e kanë prezantuar domethënë komandantin ton i cili ka qenë një prej luftarëve të zot të shqiptarëve në Kroaci, është Afrim, Afrim Gashi, i kanë thonë Leopardi i Fushkosovës, dikon i Fushkosovës, edhe na jemi gëzu kur ka ardhur ai, se pse ai ka ardhur me provoja të luftës Kroacisë të Bosnës, mirë pa i përshkak se ka përjetu plagosin shumë tranë në Kroaci, ka qenë e pamundshme gati me hyjnë për betejë, dhe në ofanzivën e parë shtatorit, ai vjen keq që ja thanë publikisht, po ja kanë bath. Ka ardhë përsërit në tani nëse kam dëgju se dhja ka ardhë, as ka ardhë në pjesën e Kosharës, mirë paj në ofanzivën e parë shtatorit, ka ikë në Shqipëri, po flasë në qatë ko. Cila është ndjenja e një ushtari kur goditet nga plumbja, apo nga predha, kur merë plagën? Ata që jenë plagu e din këtë fakt shumë letë. Në momentin që plagu është, nuk e din edhe në cilin pjesë, vetëm nëse e shef me sy tu, edhe është ditë, po në momentin që përshemull është natë, si kur mu që më ka ndodhë kur e këm kalu kufinin, është si kur me i vu dy gishtat, me kap dy plusin, minusin e rrymës, ose me i fu të gishtat në rrymë, edhe e ki një shok në trup. Deri sa ta prekësh me dorë se ku a lakt, ku a gjak, nuk e dindë mëhon ku e flagu. Cilë është ai momenti i vështirë që e ke përjetu në luft, që kalon gjurën pashlyshme në jetën tuaj që nuk e harran kur? Momenti më i vështirë ka qenë kur Adnani më ka vdekë në dorë të mia, Adnan Shyti është kushëri i parë imi këtu, 19 vjeç, ka qenë një djalë 2 metra, djalë me kritë tiparet e një burri, se e kanë thonë për para, fjalla burë dhe njeri dalojnë shumë, sepse burri ka kalu këtë sitat e hajniset, kurniset, të ato këtë filtrat, dhe ja kemi vu epitetin burë. Në momenti që kemi vu epitetin burë, dhe me thonë, aj nuk gabon. E njeri, për njeri, thajnë këtë të mënshme, dhe me thonë që me qeni gabushme. Ndërsa,
çifti Adnanit, i Bekim Berishës, i Femila Drovsit, i njerëzve që unë i kom njohë personalisht dhe kanë vdekë në luftën e QK-s, kanë qenë në humbje të mëdha, sepse... Kanë qenë humbje të mëdha jo vetëm për ju, po për Kolumbin? Jo, për gjithë Kosovën. Kështë që ai moment kër më ka thirë vetë me radiolitë, më ka thonë komandanti më plagu pak, i kemi pas tri fronte në atë kohë në zonë këtu, edhe në personalisht vetë me vlaun 19 vjeqë nuk e dje ka pas fix 19, sepse ai pas gjysore plagohet edhe ai vetë gjaviti, në përpjekje me tërhiek Adnanin, ka pas shumë granatime që të në fshatin Pirsh, komunë e Mitrovicës. Edhe, kur më ka thirë në radiolidhje që jo më plagu pak, unë e kom dëgju në fonetikën e zanit që ai nuk është mirë. Nuk është i plagu më pak? Edhe kur kam shku, do më thanë, e kam taku të gjallë, po nuk kam ujtë të me thanë asë një fjallë. Edhe në veqë ju kom drejtu ushtarve, djem, ishalë edhe ne kemi fatin si kur Kyluan, me dhonë ma të shtrejtën për Kosovën. Kur jemi të kjo pjesë, si përjetuoshin këto momente, këto qaste humbjet, edhe si arrini që ti kapitalizoni këto humbjet të shokve, të njerëzve me cilët keni nda frontin, bukën, barotin për të luftu një armik shekullor. Sa kanë qenë dhimshme... Si kapitalizonit për ti motivu ushtarët për vazhdukën? Këto sa kanë qenë dhimshme, kanë qenë dhe krenare për shkak se kemi njohë burat të tilë që e ka pa para vetës i ka pesfishin e forces edhe nuk është tërhjek për pozicioni edhe nuk ka dash menimet më tërhjek për pozicioni dhe më thamë pa i dhonë urë dhe ndikosh. Edhe për mua jo, sët, kërë më kujtohet, është këgja fështirë, sepse të rrët ty ushtari që ju më plagu pak, nuk është pak ajo. Edhe shkon të e merë me durë të uja edhe të vdes ushtarin të orë, këta veç kështë ka përritu mundet me thonë. Edhe në ato situata, neve e kemi vërosë atë natë të Adnanin, dhe gjithë durët mbi varë dhe kemi thonë hakmarri. Nuk ka qenë shumë e mirë për shkak se kemi vendosë mu hakmarë dhe të hakmerë është në emocion nuk është mirë për ushtarin. Kështë që për atë ku nështë ta kemi bo mirë, po gabimet mund të ndodhin të mdhaja, pastaj se ty e ke humbë në shok, dhe të nesër me nëshajt hakmarës të humbëshë dhe shok tjerë. Po kemi pas fatë, kemi që të nesër me në, kemi pas një aksion dhe me thonë këmë rrugën Mitrovicë-Skenderaj, dhe jo që jemi hakmerë, po jemi hakmerë shumë bile për adin. Ndaj forcave serbe. Ndaj forcave serbe, sigurisht. Pas këti momenti shtet emocional, po i këthejmë edhe njerë asaj ndjenjës të krenarisë, se me gjithat gjatë luftës ne edhim mirë, se ka pas edhe momente kur ka pas momente hareje, momente egzimje, të qeshura. A ju kujtohet ndë një moment kur keni qeshur me shok tuaj edhe keni mba një mend si gaf interesante të asaj kohë? Na kemi qesh, na kemi jetu, edhe i gjalli qesh, qanë, jemi njerës të rëndëm. Edhe sigurisht që ka pas momentet jashtë zakonshme, dhe më thonë, bile momente kur coli shtënë sa mundet me armën e vetë edhe për një moment harron që ajo është e nëzete edhe ka tytën. Ai, normal që e nëzena edhe tani na jep një harit gjithë neve. Ose e kemi pas për shemë një prej ushtarve që edhe sët me evokimet e ti na bën më dëfru me qesh maksimalisht është se datë parduzi vazhdimisht me ato humorit e veta, e mërë keni kalash, ja fillaj ke me i rak gitares, me këndu, anglisht, shqep, me këcy, me bo kështu jetë për momentin me harru dhe me thonë që atë pjesën e luftës. Po ne kom pas një fatë se të më pyte maherit se kur është formu njësia speciale formu dhe me thonë në fund të shtatorit në atletetës, në kuadrët njësisë, dhe me thonë i kom pas edhe dy Gjermanë, Roland Bartesko Shabani dhe Matjas Taninger Shefqeti, ashtu i kemi bire, për Rolandin u shkallaj se e kam edhe një libër shtu, kështë do mi ditë për jetën e Roland Bartes, kështë e ka një libër që i ka përshkru të gjitha evokimet e ti në afrim lufte, dhe kriterë... Të dy janë gjallë, Rolandi ka bëha dhe libër, Rolandi ka bëha dhe libër, po ka qenë edhe në disa emisione, sanë, është... I ruani kontaktet me ta vazhdimisht. Rolandi më ka ndihmu shumë, përshkak se ka pas...
edhe eksperiencë ushtarake, se ka qenë ushtarak në Gjermani, në shtetin nga vjen, ka pas pastaj edhe përvojat e luftës Kroacisë dhe të Bosnës, edhe sigurisht që përnjësin ka qenë e prurje shumë e madhe. Vlerë shtesë. Në kuadrët njësisë, dhe më thonë, kemi qenë 44 ushtarë, po kanë qenë disa kritere që i kemi respektu përshkak se une kam qenë i kod gjatë me Bekim Berishën edhe kemi mësu shumë prej ti. Në onë kohën kër i kemi kalu që ta thash maheret në pjesën e Drenicës, bashkë me Bekim Berishën kemi qëndru deri sa më ardhë komandant i zonës Raman Rama edhe më ka më ardhë për zonë Qalë. Shtu që Bekim Berisha për mu për luftën e Balkanit, pa me dyshe që e quaj në guerili numër 1. Pastaj, pjesa e formimit ka pas këshillat më dhaja të tina që une i kumë marë. Në momenti që mu ka dhonë përgjithsia të jem në kryet të njësis, kjo ka ndodhë me njëherë të më thonë mas ofanzive statorit, të Enver Uruqi ka qenë komandant brigade, i cili ka bisedu me Ramonin që kemi nevojë dhe kam dëgju për Bekimin që ka qenë në pjesën e Dugazinit e në pjesën e Drenicës edhe une do të bisedoj me te, une kam bisedu fillimisht me Enverin dhe pastaj sigurisht që urnin e vendimit e ka marrë komandanti i zonës dhe ne kemi vepru si njësi specialin kuadrë zonës operative të Shales. Të më thamë me këta ushtarë, kriteret kanë qenë ato të cilat i thash që i ku marrë shumë nga Bekim Berisha të tjeret, po Bekimi i veçantë, mosha caktuar, jo duham përës, i pa martuar dhe mund se është një dokumentacion shkollës, sepse është shumë në regullë, dhe me thonë, kure di që une vetës kam qenë nëzantë si shumë bëllorë, kam qenë i mesëm, por kure keni nëzantë shumë bëllorë, me pak fjallë kuptohësh. E din ku ta struktura është, ku ta organizash. Si? E din, kure ke, e din se cilën punë mund të kryejmë i mirë, ku ta vesh në strukturë. Jo, këto kanë qenë këshillat Bekim Berishës, sepse në nëzantën e mirë, e ke trim me mendje. Neve si guerile në dohen djem trima, po në dohen djem trima me mendje që do të luftojnë. Ne nuk kemi artu për vdekur, për vdekur do të desaj që në sulmoneve. Ne do të luftojmë, do të shlirojmë Kosovën. Kjo ka qenë mesajë vazhdimisht të tina. Sepse në dëgjaja ushtarë që unë ku marrë me vdekë. Jo vla me vdekë, pëse me vdekë, unë ku marrë me luftu për Kosovën, me shliru Kosovën. Nëse kam atë fatë kesh me vdekë, prapë nuk i iku. Po sigurisht që na kemi ardhë për të luftu dhe për të bo maksimumin që dime dhe munu. Bekim, e di që po të flasim për luftën, për betejat, për ish shokët tuaj, kemi me mbet me orë tana, po përshka këtë minutajës, po më duhet me kalu të dita e slirimit. Ku të ka gjithë dita e slirimit dhe slirimit? Po të kërëm thënë konak, unë menuva që këna mënaj gjithë natën në punë a lafë. Po ne mund të rrimë të natën, po kohën dispozicioni kemi... Për një vit e gjysë luft, nuk mund t'im përfundash me i gjysore. Êshtë shumë e vërtet. Ku të gjithë dita e slirimit? Dita e slirimit më ka gjithë në Ur Tibrit. Në Ur Tibrit. Edhe heqë mirë si më një. Për shkak se i kumë pa që po largohen forësat e fundi, dhe më thonë, paramilitare o shtaroke të Serbis, po i kumë ditë që nga i moment Serbia komelon klësht vetë në Kosovë, se kur edhe sot që i kemi, po më vjeket që po thamë, po arsyja pëse jenë shku shumë shokë të në qëlirëmtarë, në përhagë, gara mëshë, fatmere, sot për shambull që i kemi atje ikonat e u që kësë edhe politikë edhe o shtarak, jonë për shkak shpionave të Kosovës. Do të klasim edhe për atë pjesë pas pak, por a mund themi se është përmbush betimi i ushtarit të ushtrisë lirimtarët Kosovës? Jo, sepse betimi ushtarit ka qenë të luftojnë për troje tona, edhe kjo për këtë arsye për pjeket e luftës Preshevës, luftës Macedonisë kanë qenë, po duhet mi kuptu një fakt që fati i shumë popujve të vogullë, se kur ne që jemi ka 1.2 milion, unë të siguraj edhe të garantoj që në varet nga mshira së përfëqive të mdoja. Dhe ne kemi qenë në fakt në këtë ko në fatin e së përfëqis NATO, sepse nuk të ka leju ma shumë. Oshtë e vërtit që na e kemi qeru Kosovën me ndihmen e miqve tanë dhe kemi qenë aleat të NATO-s, por në tokën e Kosovës kemi qenë ushtarë të UQK-s dhe najre kemi pas NATO-n. Me 16 qëshorë u bëmë bashkë, nga ajri dhe toka. Po, nga ajri nga toka.
shkurtimisht, du me marrë një mendim të ujnë, një vlerësim të ujnë për ish liderët ushtarak dhe politik të UÇK-s, po dhe të vendit. Me 2-3 fjallë, që shi kështë përshkru, po filloj me ish presidentin Thaçi, të cilin e keni edhe bashkëluftar. Dhe që, na ka njëherë po mendojmë që historia fillon këtu. Historia nuk fillon vetëm me UÇK-n. Përpjekjet e popullit shqiptar për lirë e pavarësi s'kan mungu asnjëherë. Më thonë, nëse referohemi historisë, pararësit tonë, jenë kalbë në përburgje për një flamur që kanë ngritë, për një Kosovë Republikë që ka shkru, dhe në momentin e fundit, gjenerata jonë jemi në gjenerata me fatlume. Sepse, Hashim tha që me ushtarët e vetë UÇK-s dhe me politiken që ka bo, ja ka qitë kapakun dhe jemi të shlirë. Dhe raporti Kosovë përëndim Amerikë është shumë ndryshë se që ka qenë vitet 878 me Kongresin e Berlinit, ose ka qenë, do më thonë, vazhdimisht në përpjekjet tona për lirije, pavarësi me mekanizmat ma demokrat të mundshëm, po edhe ajo demokraci, edhe ato përpjekje ka një vit kuqe. Na e kemi kuptu që nuk ka zgjedhje tjetër pa i rrok push me luftu për këtë ven, dhe fati që na nimoj NATO edhe bashk e shlirum dhe jemi të shlirë. Sëtë, kur më pytë për Hashim Thaçin, unë e kam respekt të veçantë, përshka këse ajë njeri jo rasisht është dënu 16 vjetë nga gjykata e Serbisë, përshka këse kur i karon men Hashim Thaçit me luftu edhe me bo aktivitete, unë e kam qenë në për diskoteka Zvicrës, për besë në atë kohë në ashta së më kish kujtua edhe në vitë 93-94 që duhet mi rok pusht. Kështë po, që për... në atë kohë, të kryosh për shembull, Hashim Thaçi Drenicës, najt të Hasani i Prizrenit, pastaj pjesa e Lapit, të kryosh të lidhje, ka qenë kogja fështirë në një shtetë të Serbisë qëfare ka qenë. Dhe pastaj përfshirja e politikës e përfaqësuesi UÇK-s në fund fare, dhe gjitha jo përpjekje e ti pastaj, sepse na nuk mund ta llogaritim Kosovën kohën e Mikistanit. Na para lufte kemi pas një pasosh që ka shku ju, ka qenë Jugoslav. Ndërkohë e kemi pas një pasosh UNMIK, që s'ta ka njoft kërkushiq, të më thonë të s'ke qenë fare shtet. Na mund të thonë qka ka mujtë me bo Kosova, lidert e Kosovës, në momentin e shpallës. Kështu që Hashim Thaçi është ai njeri që ka shpallë Kosovën shtet, me gjakun e derdhën të gjithë djemve dhe vajzave më të mirë të kësaj Kosove, është përqindje shumë e vogël, po që duhet me qenë mirë njësë, sepse është gjunah mësë me qenë mirë njësë, nëse po flasëm sot këtë komoditet të shumë letë, po të kthehesh në vitin 98, ti kujtojsh gjithë ato gjenocid, ato masakra që kanë ndodhë, dhe me thonë të fillu prej familë Qerezi, Likoshani, Prekazi, Deri të Berishte, në studime, gjitha të shatra është gogja e letë. Kështu që njerëzit gabojnë gjatë punës, gabojnë gjatë rrugtime. Po nuk ka të pagabushëm. Mos t'i shofëm gjithëherë veç pjesën e zezë, po t'i shofëm pjesën e bardhë. Po kalojte lideri, komandanti, bashkëluftari ju i radhës, Kadri Veseli, me pak fjallë, me një fjalli, se kështë si e përshkruni Kadri Veselin? Kadri Veselin, t'a thash maheret, për mi kalu një njeri, më bo burë, dhe t'mi kalu shumë filtra. Kadri Veseli është burë. Dalim të një ishtë tjetër komandantë dhe lider politikë, Ramush Haradinaj. Ramush Haradinaj kam jaran, se po tham jaran, sepse edhe sëtë asaj dite, mas 23 vite, rujmë raportet, dalim, hesëm shpesh në përbishke sene. Familia Haradinaj është një emblem e dugajgjinit për se si duhet luftohet për liri dhe pavarësi, dhe besoj që do të shkruan historia për bëmat e familjes dhe për vetë Ramushin. Po dalim të kryeministri, aktual kryeministri Albin Kurti. Si do të përshkruan e të të dhe, a keni dëgjuar në luftë se ka qenë ushtari UÇK-s, a ka qenë ushtari? Nuk e di a kanë qenë ushtari absolut, po Albini, se cili luftën, dhe më thonë në pjesën vetë, për të arritë qëllimet e veta, ai nuk ka lanë mekanizëm pa përdorë për të ardhë atë ku ashtë. Bile e kujtoj një shprejhet babës që thejke birë për me bo diqka,
të madhe, është shumë zërë, po shumë ma zërë është mi majtë. E të shumë të ashti, qëka po përë? Atyre që flasin e gjykojnë ushtrinë lirimtare të Kosovës, qëfar mesajë dhe të epnit? Unë nuk besoj që është shqiptaraj që gjykojnë luftën e drejtë për venin. Bekim, falemderit shumë që në pranuat në Konake, që u bët edhe pjesë e Konakut. Falemderit nga ju, shqiptarje ka dyrë të hapur për Konak gjithëherë. Shumë falemderit. Miqtë të dashur të gazetës In Focus dhe televizionit Dugazini, kaq kishim për Konakun e kësaj jave, ndërkohë që juftoj të na ndisni çdo të premte në orën 22:15 në RTV Dugazini dhe të gjitha platformat online të gazetës In Focus. Deri atëherë, mirëmbëjtje.